E kuptoj, Drizan, pyetja është për shumë Vučić gjatë ditës së djeshme tha se ata nuk janë serb të Serbisë, por janë serb të Kosovës që u rebeluan kundër Zotit Kurti. Ka ndonjë informacion nga kush përbëhej ky grupim? Ky grupim është përbërë nga qytetarët të komunitetit serb që jetojnë në pjesën veriore dhe që janë pjesë përbërës strukturave të Wagnerit serb, pra të cilët kanë vend qëndrim të tyre në katër komunat veriore. Njëkohësisht pjesë të këtij grupi ishin edhe anëtarë të grupit ekstrem politik Odbaz, më pas ta ishin edhe anëtarë të grupit ushtarak Spezna Ruse, të cilët janë të angazhuar për gjatë këtyre viteve në teritorin e Republikës së Serbisë me indikacion të drejtë për drejtë në drejtim të teritorit të Republikës së Kosovës, Mali të Zi dhe Bosnë e Hercegovinës. Pra kjo ishte një veprim i sakt, kishte mision, kishte komand, njëkohësisht kishte edhe misionin dhe kishte mbi gjitha mbështetjen logjistike, operacionale nga struktura të inteligjencës së Serbisë. Pra Vučić në deklarimin e tij të bërë në orët e mbrëmjes e dëshmoi mes rreshtave që ai ishte urdhëdhënësi, ndërsa shefi operativ të këtij planit ishte Aleksandar Volini dhe anëtarët e tij të thjeshtë ishin dhe janë pjesë përbërëse e ushtrisë Rusisë. Veshjet e tyre, veshjet e kamuflazhit, arsenali i armëve, nga kanë ardhur, ku e kanë siguruar ata? Esmeralda, çështet e arsenalit dhe mjetet me të cilat ata kanë lëvizur, autoblinda e cila ishte vendosur në sfond, në pjesën atë ku është parë nga audio dhe video incizimet të bërë nga ana policisë së Kosovës, është vërejtur që është një mjet i blinduar i viteve 90-ta e cili ka mbetur në teritorin e Republikës së Kosovës. Por në anën tjetër kemi patur veshjet e pjesëtarëve të këtij grupacionit jo në një formë unike, pra në një formë gjenerale, por kanë patur kamuflazhe të ndryshme. Kjo dëshmon faktin se Serbia ka tentuar pikrisht përmes skenimit të autoblindeve të vjetruara në vitet 90-ta njëkohësisht edhe të vishet të kamuflajët, mos të dukën si njësi profesionale, si njësi të unifikuara në formatin zyrtar, po tipën një shije apo një vizualizim se gjëja janë nga komunitetit serb, të cilët janë të revoltuar sa i përket qëndrimit të Republikës së Kosovës në pjesën veriore. Pra, ky ishte ajo pjesa. Të revoltuar dalin në protesta me dur në xhepa, jo me antitank. Po pikrisht ishte aja pjesa e atij revoltimit qytetarës i Vučić e ka potencuar disa në narrativën e tij se do të kemi raste të tilla, do të qytetarët do të vetë organizoheni edhe veprimet e caktuara. Kjo dëshmon faktin që tani më Vučić në rrethonat më të këqija ka dështuar sa i përket zbatimit planit të tij për të zbatuar në mënyrë perfide. Pra ka dështuar dhe mbi këtë bazë tani më ai dëshiron të ekskavoj përgjësinë e tina, po është një pyetje interesante që do të duhet të parashtrohej. A ka patur involvim të faktorëve ndërkombëtarë në këtë plan operativ, a kanë qenë pjesë përbërëse edhe të mundësia të rrëhesjes së këtij grupi apo një pjesë të tij në territorin e Republikës së Serbisë? Pra këto janë pyetjet me të cilat jemi duke ballafaquar sepse si faktorë ndërkombëtar për kryer Drizan, faktori ndërkombëtar kujt i referohet? Se ne kur flasim për faktorin ndërkombëtar flasim për perëndimin përgjithsisht. Për kujt i referohesh? Ne jemi duke i referuar komponentës ushtarake politike në Republikën e Kosovës, KFOR, i cili de facto që nga momenti i incidentit deri në momentin e deklarimit për opinionin publik, përmes një deklarate kanë duhur së paku 13 reagim dhe duke parë për bazë edhe aktivitetin tjetër i cili është vërejtur, pra kemi vetëm 3 terroristë eliminuar, neutralizuar, kemi disa të arrestuar, disa të plagosur, të arrestuar që janë të plagosur që bëjnë 6, ndërkohë që mungoj 24 të tjerë nëse e marrin për bazë shifrën që tha ministri Zveçla, numrin e tyre që janë futur në manastir. E pikrisht pjesa tjetër mbetet pyetja hipotetike se a intervenoi KFOR-i për të mundësuar një korridor që këta më pastaj të lëvizë në territorin e Serbisë.